me njëherë nga pushteti. Beteja ka filluar. Protesta me 11 shkurt. Do t'jetë protesta më madhështore që ka njohur Shqipëria. Por nuk do jetë vetëm. Protesta dhe revolta tjera do ketë para dhe pas saj. Ne jemi të gjithë në betejë. Jemi në një betejë përfitore. Jemi në një betejë për të rivendos pluralizmin. Jemi në një betejë për të rivendos dignitetin e Shqipërisë dhe shqiptarve. Jemi një betejë të cilën populli opozitar do ta fitojë. Kërkoj nga ju të gjitha strukturat drejtuese që nesër të organizoni mbledhjen në të gjitha seksionet e Partisë Demokratike. Të organizoni të gjithë mbështetësit tanë, të gjithë popullin opozitar, qytetarët